Qytetarët e Maqedonisë së Veriut votojnë sot për raundin e dytë të zgjedhjeve lokale. Sipas Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, të drejtë vote në balotazh kanë 1.353.990 qytetarë. Në raundin e dytë do të votohet në 44 komuna nga 80 gjithsej, si dhe për kryetarin e Shkupit që është njësi e veçante e pushtetit lokal. LSDM-ja garon në 30 komuna, VMRO, DPMN-ja në 25, BDI-ja në 13, Alianca për Shqiptarët në 7, Lëvizja Besa në 2 dhe në një komun kandidati i Partisë Demokratike Shqiptare. Në raundin e parë më 17 tetor, janë zgjedhur 34 kryetarë të komunave, si dhe asamblet komunale të gjitha 80 komunave. Më shumë komuna ka fituar opozita maqedonase që drejtohet nga VMRO-DPMN-ja, gjithsej 22. Lidhja Socialdemokrate, LSDM e kryeministrit Zoran Zaev, ka fituar në 9 komuna, ndërsa në 3 komuna, Bashkimi Demokratik për Integrim. Edhe në balotazh, përballja do të zhvillohet mes partive në pushtet dhe atyre të opozitës, mes kandidatëve të LSDM-s dhe VMRO-DPMN-s në njëra anë dhe atyre të BDI-s me kandidatët e Lëvizjes Besa që po ashtu është në pushtet dhe opozitës shqiptare, Aleancës për Shqiptarët dhe Alternativës. Por betejë kryesore në raundin e dytë zhvillohet për Shkupin, ku në garë janë Danela Arsovska, kandidate e pavarur që ka mbështetjen edhe të VMRO-DPMN-s dhe të opozitës shqiptare, dhe Petre Shilegov, kryetari aktuali Shkupit dhe kandidati LSDM-s që mbështetet edhe nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Edhe në raundin e dytë, qytetarët po votojnë me sistemin e ri biometrik, identifikimin e votuesve përmes gjurmëve të gishtërinjve, i njohur si fingerprint. Qytetarët votojnë me protokolle shëndetësore për mbrojtje nga pandemia e koronavirusit. Maskat mbrojtëse, distanca dhe dezinfektimi janë kriteret kryesore për procesin e votimit. Raundi i dytë po mbikëqyret nga rreth 1300 vëzhguesit vendor dhe rreth 200 nga OSBE Odiri. Votimet janë hapur në orën 7 të mëngjesit dhe do të mbyllen në orën 19.